Po shkon drejt fundit, zbatimi projektit të furnizimit me ujë të pishëm për zonën bregdetare të Talës në njësinë administrative Shënkoll të bashkisë Slesh. Ky investim me rëndësi në përmirësimin e cilësisë së jetës në komunitet dhe zhvillimin e turizmit është mirëpritur nga banorët dhe gjithë pushuesit e bregdetit të Talës. Vlera projektit të ndërtimit të këtij ujësillsi me investitor Bashkinë Lezhë shkon në 657 milion lek, i cili do furnizojë me ujë të pishëm 24 orë pa ndërprerje gjithë vijën bregdetare të plazhit të Talës dhe familjarët e 5 fshatrave të njësisë administrative Shënkoll. Inxhinieri Ergi Stopi bën të ditur se paralelisht me proceset e tjera të punës në ujësillsin e ri, një herë shpunohet edhe për ndërtimin e godinave mbrojtëse të trepuseve të çpimit. Ndërtimi i ujësillsit Talës po shkon drejt fundit. Është ndërtuar rrjeti kryesor dhe shpërndarës. Për momentin jemi fokusuar për shtrimin e linjave familjare si dhe vendosjen e të gjitha kasetave me rekorderit përkatëse. Gjithashtu jemi fokusuar për riasfaltimin e të gjitha rrugëve të dëmtuara, të cila do kenë një sipërfaqe prej 17.000 metra katror asfalt. Ndërkohë, po ndërtohen dhe tre godinat të pushpimeve. Vëmendja kryesore është përqendruar në riparimet e dëmtimeve të shkaktuara gjatë punimeve në rrugët e fshatrave dhe riasfaltimin e tyre në çdo segment ku ka pasur dëmtime. Ky proces pune ka përfunduar dhe të gjitha rrugët e dëmtuara në prag të sezonit turistik të kësaj vere, ashtu siç ishte premtuar, u kthyen në gjendjen e mëparshme. Kanë përfunduar punimet në hapjen e rrjetit të kanalizimeve dhe shtrirjen e tubacioneve të gjitha përmasave deri tek abonentet familjar. Punojnësit dhe specialistët e kompanisë ndërtuese ANK po punojnë për lidhjet e fundit familjare dhe vendosjen e kasetave me aparatet matës të ujit pranë çdo shtëpie. Ujësillsi i ri pritet të përmirësoj cilësinë e furnizimit me ujë të pishëm për banorët dhe të rrisë standardet e infrastrukturës turistike për pushuesit e bregdetit të Talës.